Pak dit para zhvillimit të ndeshjes së Superkupës së Kosovës në futboll ndërmjet fituesës së Kupës Prishtinës dhe kampionës aktuale Dritës, ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit Kujtim Gashi si dhe kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli vizituan stadiumin Fadil Vokri në kryeqytet. Ministri Gashi tha se përfundimi i punimeve në stadium është një moment shumë i veçantë pasi për herë të parë përfaqësuesja e Kosovës do të zhvillojë ndeshjet në Prishtinë. Është një kënaqësi e veçantë që të jemi sot bashkë, të vizitojmë përfundimin e punimeve që kanë ndodhur në stadiumin Fadil Vukri. Siç e dini, para dy ditësh edhe mbikëqyrësit e UEFA-s e kanë dhënë dritën e gjelbërt që me 13 lutë luaja në stadiumin e Prishtinës. Padyshim që kjo është një arritje shumë e madhe edhe e Ministrisë së Sportit, por edhe e qeverisë Kosovës, që më në fund Kosova do ta ketë një stadium të kategorisë 4 sipas kriterëve dhe kërkesave të UEFA-s. Ndërko, krye kuvendari Veseli tha se stadiumet të tila do të ketë në të gjitha qytetet e Kosovës. Njëjt projektin më të bukur edhe se këj, për arsye se është edhe më i madh, i ka kapacitetet edhe më të mira se sa stadiumi i Prishtinës. Njëjtën ku stadiumi i cili do të jetë kombëtar do të fillon të qenë fillim të vitit arshëm. Mëtej Veseli foli edhe për emërtimin e stadiumit. Ai tha se tani më Indieri Vokri ka qenë emblem e futbollit të Kosovës, por vepra e tij ka bërë që emri i tij të kujtohet për jetë. Ne jemi rritur në formë me legjendën e futbollit Fadil Vukri, sot është pjesë emocionale atë që a tha dhe ministri, nuk e kemi në mesin tonë këtë legjendë, por e kemi stadiumin, cili do të mbaj për jetë emrin e tij. Stadiumi i Prishtinës u emërtua edhe zyrtarisht me emrin e legjendës Fadil Vukri më 6 gusht me vendim të Kuvendit të Prishtinës. Ndeshja e parë ndërkombëtare në këtë stadium do të zhvillohet më 10 shtator, kur kombëtarja jon pret ishujt Faroe në kuadër të Ligës së Kombeve. Ky stadium ka qenë në renovim për më shumë se 2 vite, kurse 75% e investimeve janë buluar nga Ministria e Sportit, ndërsa 25% nga Komuna e Prishtinës.